ABC publikon pamjet e parcelave të mbjella me kanabis tremujosh, mes Dukati dhe Tërbaçit të Vlorës. Videot e siguruara ekskluzivisht nga gazetari Etan Hoxha tregojnë se lënda narkotike është mbjell në fund të muajit gusht. Një parcel me kanabis, e cila me sasi të konsiderueshme, është rimbjell sepse është bima e shkurtër. Dhe ta gjesh atë në fund të tetorit është bima tremujoshe, nuk është gjashtëmujoshe. Pra nuk është ajo madhja që unë denoncova në fillim tetorit, do të shikoni që është tremujoshe. Që të gjesh bim të tillë, pra tremujoshe do të thotë që është mbjell gjatë muajit gusht. Pra kur ka mbaruar të gjitha aksionet e monitorimit në vend. Ndër të tjera gazetari Hoxha foli edhe për 2.6 ton drogë, e cila u kap disa ditë më parë në Mal të Zi. Hoxha thot se kamioni ka devijuar rrugën në Lushnje. Ka qenë bosh në kapshtisë, pra ka patur vetëm ngarkesën reale, fruta perime, nuk ka patur gjë tjetër. Ka devijuar në Lushnje, nga rruga që ndiqte gjithmonë, ka marrë ngarkesën dhe po ashtu ka vazhduar drejtimin. Un kam informacion që ka ndaluar dhe në një vend tjetër, pra në qarkun e Lezhës, midis qarkut Lezhës dhe Shkodrës, por kjo është një gjë që duhet provuar. Por dyshimi, hetimet po bëhen në zonën e Shijakut. Në përfundim të bisedës në studio, Artan Hoxha tha se këtë vit do të kemi çudira nga trafikantët.